Unë jam akuzuar vetëm nga media, nga një organ kompetentas në Greqia dhe Shqipëri. Unë kam qenë në Kipro, bashkë me një tim adhetarta, prioritar, për specializim në fushat ndërtimin të biznesit. Ishim një tim minoritar, ishim në Kipro nga janari 1994 deri në fund të qershorit të 1994. Duket nga pasaporta ime e tërshme, nga hyrjet e mia në aerodromin e Kipros dhe nga kthimi, nga sigurimet shoqërore që jam i siguruar në Kipro, nga vendimi i shkollës, nga kam vërtetim nga shkolla që kam ndjekur këtë kurs, kam dhe vërtetim nga organizata nga sindikatat e punonjësve të bankave të Kipros që ne kishin shkruar. Po, me qenë se ju i thoni që janë akuza vetëm nga media, përse nuk e keni hedhur në gjyq? Në Greki, ka merrur një gazetë në gjyq dhe kanë fituar. Në Shqipëri mos u nxitoni, s'ka kaluar kohë. Ishte një masakër, një akt terrorist, dhe nuk ka se si të jetë të ndrimi, duke distancuar, dhe duke më falni po nuk i shprehje në Shqip. Nuk të më thoni shprehje, do me thënë, distancohem dhe dënuar? Dënoj, distancohem e dënoj një akt terrorist që nuk ka lidhje me buktamjet e mia, me publikimin tim, dhe ishte pa pranueshëm për zgjidhjen e problemit.